Ja ku jemi përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Studio Live, u rikthyem pas emisionit Essence. Do ndalemi fillimisht të titull, më pas do kalojmë edhe të i ftuari për të trajtuar temën që kemi në këtë pjesë. Ndërsa presidenti i Ukrainës Zelenski kërkoi armë sa më shpejt në Ramstein të Gjermanisë në takimin e ministrave të mbrojtjes të 50 vendeve, nuk është marrë akoma një vendim për dërgimin e tankeve Leopard 2 në Ukrainë. Denoncimi një prindi nxorri në Pas e disa drejtues së shkolle duke shmangur i Ilbenian kanë futur në shkollë fëmijë 9-6 vjeç. Për Report Televizion, Ministria e Arsimit thosë se drejtuesit do të penalizohen, kurse fëmijët do të regjistrohen manualisht. Për aq kohë sa Partia Demokratike vijon të jetë e përçar, partitë e vogla opozitare kanë nisur diskutimet për të realizuar një marrëveshje parazgjedhore për 14 majin. Deri më tani diskutimet janë mes LSHK-s së Dashamir Shehit me Nisma Thurin dhe Bindjen Demokratike të Astrit Patozit. Kreu i grupit kriminal të drejtuar nga Plaren Dervisha i organizoi atentatin ndaj prokurorit Ariandoi, i cili ndodhe në Dubai u shpall në kërkim, ndërsa 5 bashkëpunëtor, miq dhe të afërm të bandës së Durrësit u arrestuan. Vëshimet e ujit nga përrenjtë në veri të vendit kanë shkaktuar dëme të mëdha në rrjetin elektrik, janë këputur tela dhe janë rrëzuar gjithashtu dhe shtylla. Për këtë arsye, vetëm në Shkodër 2400 familje kanë mbetur në pa energji elektrike. Jo mesazh, por shantazh, e ka cilësuar ish-kryeministri Sali Berisha deklaratën e ambasadores së SBA-ve Yuri Kim, mbrëmjen e kaluar në Real Story në Report Televizion. Kryeministri Edi Rama ka uruar skiatoren Lara Kolturi, përfitore në Austri, e cila doli në vendin e parë në garen Super G për moshën 21 vjeçare. Rama shkruan se Kulturi solli në vendin ton medaljen e parë të artë në kategorinë e skive.